Shikues të ndëruar, mi mbrama dhe mishse, jeni ardhën e emisionin son të debat politik në skenë, ku son të do të flasim me politikanë tanë të cilët do të na shtjelojnë temën e 8 marsit. Pa humbur kohë, eftojmë atëherë Ministren e Integrimit Evropian, Vlora Citaku, Lola. Hajde Lola, arsi vera. Ka dalë se përzorë, se me shtik në noja pak, po të kanë hije. Trak, a mujte, na ki integru, dhe në vërste na ki integru. Po, e ishme të murimet e të marsi, shala prete dhe shumë tjera, e shpresoj të të marsi në arshëm të integruemi, të lëmohemi, edhe të kafshohemi. I shala, dhe, qka o pengoj e kja dres në knasi, ullë, pak ja mësoll, s'ka në voj, atë reftojme dhe deputetën me të zëshme, Meli Hatë të mkolli Meli, jasha, Meli, jasha. Hajde, Mel! A mu ujtë, Meli? Që shkallove? Mirë, farë ndjerit. A vlodhë hiq? Jo, farë. Rrugës mirë? Vallohi, farë kalabloki me nëzikjeja. Mos baj gërë, pësa kene ditë grave kia? E jo, më bërë që farë ditë grave, jo, bërë kështu shtu ati palidhje, kështu për... Ha, e s'ka patë, parlament? Në parlament, patëm një farë debatet, debat, për më rrishë, patë debat hiq, qka me po, thamë hajtë i thejmë durët. Po, edhe? Po, ja fëthejmë atëm dhe. Pës baj gërë. Alloj, ma e furt, nese, basë Jakub Merkes, ati dole e dyta. Shumë bukur, a keni vazhu sot për këtë ditë? Jo. Dë grave, të nënes, jo. A këtë mujtë pak, Bili, sa për këtë publik që jo këtu? Diqka të lirë. Ani, Beni? Këtu këtë më nëjtë gru, këtë më nëjtë gru, këtë më nëjtë gru, këtë më nëjtë gru, bravo. Poj. A ullimi? Njerë në vjetë për në bjerë dhe neve, shumë e bo. Shumë bukur. Atër për ta bërë këtë dhe pasa ma atraktiv, tojmë edhe ma të mojnë në kuvendit, ma të vogli me trup, që në të ke në ake dhe në vendosin e thrasin, ja u kupi, në për të ke në kupi, Jakub Krasniqi kupa. Hajde kup! Hajde pas, Jakub, a mujte. Hajde mirë. Po të rikam mirë, astarë, ka të shkajnë këto. Më thire për gutë kështë të lu futbol, apë gjenë? Po. Ta i veç ma shetë në katë në shpejt, që atë të dira dhe... Qa është të? Ljullë, urime. Falimin derit. Me gëzimi, ishola. Ishola më lidhë me në vitin tjetër. Se bas, Jakub, pas nuk sabëtën. Ashtë nuk kafshan. Po. Po tjeri. Mërë të kompru dhërat një pashyre. Palimin dhejve. Veshpa, këtë pashyre të kompru si nëmë që dhe ditë me këshyre vetën, me konë gjithë mërë vetë vetëja. Mërës me konë ma ndryshe, në këtë pashyre me këshyre dhe poptin mëra, pa për hek, as për hek, dhe me thonë është këgja ne, me sa? Mesatore. Mesajin një, qashtë. O, palimin dhejve. Po, pas Jakub, po kja emocionohet për Vlora shumë, zakonisht. Po e qurëm, që lingojnë kur të majmonit të punë. Po, pas Jakub? Mene, me si fshin se rrimes. A bën një ulla? Po, pas Jakub për lirisht. Atëherë nuk jemi qare për pa eftu edhe kryeministin e vendit. Posh! Familjen vëzëtë. Pas Jakub, qare! Pa, si jetë nuk jemi. E di që, qëre, posh që dhënë që sohen për të bëjë binë, zotë, është të malë mësë në thjerë bre. Po, pas Jakub për është dhe? Më kam të njështë besit vjen gjinshti, ka? Pa, qave po, pas Jakub, gjinshti në kaj? Qëne, këka, Ljolla, Meli, knashmi për veç qënë t'ishte? Qka për... Pas Jakub, qërës kim? Ja, i tashë emisionin s'pja o prisha, mo, që ki mundësi... Atëhere! Poooosh! Qëtë, zëtë, më qëtë tërë? Më qëtë tërë? Më zba bebe, pas Jakub, notë e mo, së onë të më zba e gare shtu në? Qështë notë e mo, ku, pas këmë haru me qita halë... Atëhere, pa humë për koftojmë dhe kryeministrin e vendit, zotin Hashim Thaçi, Shima, hajde kryeministr. Arsi Vera, hajde! Sa kimi bo? Hajde, kërë ministrën? Aje mirë? Onë pra ullë këtë gjithë sa ditë grada rrëpë gëtë gjithë në hava për pjetë. Shtë në pak mërëno? Këtë gjithë dhe kur që unë të arshka si kam sova me najtë? Quhet tjetëri. Quhet. Kërë ministrën, a mujte? Mirë mërëma granim, mirë mërëma burnim! Urime këtë të mars, ishala në gjente bashkuar, të koordinuar, të integruar, të uruar dhe të rruar! Vlora, urime bio të të marsi, gjithmonë koordinime shtetet e bashkuarët Amerikës me Bruxellën dhe me mahalën e muha gjerve! Me lihat,
Urime 8 marsi. Falnerës. Shpresoj, besoj dhe jam i bindur që në 8 marsin e arshëm do të jesh në të njëjtin pozicion cilën je. Pra, në pozicionin e opozites. Por, unë këtu duat po të ncoj qartë se sa kam qëtë gisht 8 marsi për opozitën do të njëjtë i njëjtë, sepse ne edhim, edhin Bashkimi Evropian, edhin 23 plana dhe e tërë mushtishti se unë jam baba. O ma hile, në kofsh ti... Vish për të mirë, vish për të mirë. Po meni? Qëre me atë gjesht ti s'ki qka ban di kur, vish ki me kru krytë edhe në kofsh ti baba, këto është nona. Baba! Bravo, në ministër. Nuk kemi nevojë për tensione politike, sepse kemi festë pas Jakub. Si janë festuar këtë një herë 8 marsa? Qa keni dhuru këtë një herë për 8 mars? Zakonisht kur pyetet për këtë një herë, bën me kesh. Po. Se këtë një herë nuk kena dhuru dhurata, kështu tash. Po, këtë një herë kena pas dhuru sinceritet, dashuri, harmoni në familje. Mm. Kemi pas shumë i nakon drejt, njoni me tjetrin. Mm. E tash, më zëma keq, se emrat e sojrinia, sojrin, valoj, 200 euro fushtoni, 300 grimi, më zama kesh. Këtë njerë s'kene bo grim, dhe më thonë ju? Kush grim? Po, i në më lonë që farën këtë grimi. Këtë tre bo, kësa grimi ka qëtë, ma vi? Ma vi. Shumë mirë. Kërë minister, urdoni. Qëka keni dhuru ju për këtë 8 mars? Kur jemi të dhurata, unë e kisha nderin që isha në Bruxelles. A më nëshë bre ma drejt më shka shka? Dhe për nderë të kësaj feste të madhe, po. Unë e baroneshës Katrin Eshton, i alypa mendimin për këtë. A, mendimin. Por? Po? Por? Aja, pa nja, pa dy, ma dha! Që? Mendimin për vazhdimin e dialogët mes Kosovët dhe Serbisë. Por, ku e poshë se pehan orbitin, une e nëzora një lullbozhurit e Republikës e Kosovës dhe Jaldorova si Kosovë, shtetë pavarur, demokratik dhe sovran! Hoppa! A, bio, bio! Ky ministër, sigurisht aty me ju ka qenë edhe i visat të qicit. A tro aty në e sen milon? A ti a dhe është trosht e sulles! E po shumë mirë! E po shumë mirë! Atëre, a kishi mujtë ka dy fjallë për gruan në e thoni sonte. Vrola? Unë falë, bajshon! Këmë njësë të lash durë pak si në pozicion. Unë e shpesh e pysja vetën, po. Ku ka qenë gruja dje, po. Dhe ku është sëtë. Që kësën teja, që tu si të dirës? Jo, jo. Unë e kam fjallën për gratë kosovare. A, po, po. Sepse gruja do të formatizohet, do të integrohet. Ne, kafiqat e Prishtines, po. Gjithmonë koordinim me Bruxellin, me burat e vetë dhe me serialet. Pra, me serialin e Fatma Gëllit! Po, shumë mirë. Ma i le, më falë. Po? Por në ministra, kompjuter për dohëm në gratë me na formatizu, që që janë... iPad! S'ke dhe ato fjallë pak, kushtë të fesë për marë, se gjithë fesë për në lënë i vëvesu. Po, të ranohesh. Vlora? Unë falë, po, alë. Dy fjallë, po, një vjesh për gruan. A, bon, arabeli u rritur? Oj, qurë. Una? Për grunë, bëj për vetë, oj, qurë. Që gratë duhet mi dasht, mi respektu, ka ne ek shumë gratë gjyna. Ha, ta honë shë mendimin ty, mendime që i kiti, e kolë, krej. Basë Jakub, që u se si klopë ka konë. Shtenë mëre kënë gjumë. Ska me ndonë ti për gruan? A mundet jetë dy fjallë shkurt? Ja, për gruan jetë dy fjallë, për gruan së në ola 24 orë. E di. Dhe më thonë se vetë gruan jashtë i jeta. Oshtë. Gruan duhet të anerojmë. Po. Duhet të respektojmë. Shtë vërtit. Po, edhe një sen nuk duhet me lonë me që kryet në altë e ula gjishtin. Ashtu. Se... Problem. Problem është. Shumë është problem. Në është problem. Edhe rrima ka vjeshtaj. U shtë vërtit. Meli, për fund. A, për fund. Një kjeri skurë të përgruar. Nësëm lejohet, s'kish ka folë fort përgru një poezi, shë ato fërë. Pa tjetër, lirisht. A, mu qënë kam. Fër të pu tha onë dhe në vesh i thash që fshe lumë të shumë. Kur ti e lumë të një dhe unë gëzime, festa jo të bukur është dhe festa ime. E di që tonë.